Sot janë protest që të mërojt drejta gjithdo personalitetit Shkodrës në shumë, që ponen me përkushtim. Kjo është protest. Po të kishe kënë dy kushtjetë, normalisht nuk do të kisha dalë, sepse unë se mire kam të ofrën për thanë të vërtetën, por ashtë si eshtë figura ti e në rumën e pasërt që baba më artu. Po të kishe kënë një figurë tjetën, nuk do të kisha artë. Edhe, si që a thash edhe ma përpara kolegëve tuj, mendoj më bo edukat që qëto personalitet, qëto figure Shkodrës të mërohet, jo të shitet, dhe qytetarë dalin gjithë mund të mërojnë figurat e veda. Kjo është dëshira, dhe më hanë, që mos të i lojmë, dhe më hanë, se Shkodra po degradon, dida diz, dhe më hanë. Qdo institucion po shikojmë që po degradon. Saj mje ka kënë figura, ma mirë që ka, dhe më hanë, ka përfajsu qytetarin, ka në shmërin, kjo ka kënë që gjithë mund, dhe më hanë, dytyra korrekt, i përkushtum, ka shi qdo situatet, ka çdo detyrë që ja kërkuaj e ka kry me përkushtim maksimal. Pse ne sot në protest? I nam lall sot për një kaz tepër të padrejtë për mendimin ton, dhe i nam lall gjithë për shefse i mirë. Edhe kjo është edhe qëllimi pse jena tonë këtu.